Të nderuar televizionistë, dashur më Krishtin, ja ku takon përsërin emisioni Besimi I Krishter Orthodoks. Në këtë emision së bashku me ju, duhet trajtoj një temë që besoj do na interesoj gjithëve, do të flasim për televizorin. Për këtë mjet të teknologjisë së lartë, të informacionit, të komunikimit, që mund të themi që kur u shpik në shekullin e kaluar dhe vazhdon deri sot të ndryshojë dhe si them gjithë jetën njerëzore. Dhe ndikimi I tij është shumë I madh në botë. Sot njerëzit nuk mund të bëjnë pa televizorin. Por paralelisht për shërbimet e ti pozitive, ekzistojnë dhe efekte negative të këti mjetit të teknologjisë lartë të komunikimit, duke ndikuar në marrëdhëniet shoqërore mes njerëzve dhe në problemet psikologjike të tyre. Dhe ai ka ndikuar negativisht nga keq përdorimi, kuptohet tek fëmijët e të rinj dhe të të rriturit. Shumë njerëz kur flasin për negativitetin e televizorit e shikojnë vetëm te programacioni që ai paraqet, por nuk është vetëm këtu. Duhet shikojmë në vazhdim se vetë ky mjet I teknologjisë kur keq përdoret ose nuk përdoret ashtu siç duhet, ndikon e pavedije në psikologjinë tonë dhe në marrëdhëniet tona sociale. Rreziqet e televizorit janë të padukshme dhe pak njerëz, ekspertët e kësaj fushe mund t'i kuptojnë. Prandaj duhet që neve të pyesim, ne duhet të dëgjojmë. Edhe kisha pavarësisht se nuk merret drejt për drejt me këto mjetet e teknologjisë, prap ka përgjigjen e saj, sepse kisha është trupi I Krishtit, dhe ai është kreu I saj, është ylla e vërtetës, dhe Zoti ndriçon nëpërmjet kishës se si ne duhet të mirë përdorim dhe mjetet e teknologjisë për përparimin tonë psikologjik dhe në marrëdhënieve tona sociale. Dhe shumë specialistë në vendeve të ndryshme shikojnë te televizori disa negativitete që ndikojnë sidomos në fillim tek fëmijët. Nga përqendrimet e ndryshme dhe të shpeshta të imazheve, që herë janë të ndryshme, herë janë të forta dhe të zbehta, shkaktohet lodhja e syve të fëmijët. Të fëmijët që janë me një predispozicion epileptik, pra kanë një sëmundje të epilepsisë, imazhet që ata shohin në televizor e shkaktojnë kriza epilepsie. Shumë mësues tregojnë se nga viti në vit rritet numri I fëmijëve që kanë probleme dhe me shikimin, një prej shkaqeve që është përqendrimi I tyre I tepërt përpara televizorit, përpara ekranit blu dhe rrezatimit që ai paraqet dhe dritës që ai jep në sy duke dëmtuar përpara kohe pra shikimin. Televizori shkakton dëme psiqike, sidomos tek fëmijët të cilët janë superaktiv ose kanë një sistem nervor të ngarkuar. Dhe bollë si ato çfarë ata shikojnë në ekranin e televizorit, sidomos skenat me horror, tmerret, shkaktojnë tek ta fëmijë superaktiv ose të rinj, të cilët kanë një sistem nervor të mbi ngarkuar, shkaktojnë një gjendje psiqike të rënduar, pra ankthe, fobi dhe nervozizëm të pa kontroluar. Televizori ashtu si që sot nuk formon, por deformon psikikën tonë dhe marrëdhënie tona sociale. Mjetet audiovizuale përdoren në mënyrë abuzive në shumicën e rasteve, e kështu fëmijët mbeten ngadalë në zhvillimin e mendimit kritik, gjë që zhvillohet kryesisht me anë të leximit, shkrimit, dhe me anë të imaginatës. Por, televizori nuk të lejon që ti të komunikosh dhe ashtë të imaginosh, sepse televizori të jep të gatshme të gjitha pamjet dhe fjalët dhe mendimet e tua. Prandaj, shikojmë që sot fëmijët dhe të rinjt janë të varfër në komunikim, nuk kanë aftësi komunikuese dhe kjo ka ndikuar në një marrëdhënie sociale. Ushimi shpirtëror që afrohet zakonisht nuk është I dobishëm dhe nuk është I shëndetshëm, sepse krijuesit e programeve të këtij mjeti, pra të televizionit, kanë si qëllim jo thjesht për të dhënë programe të shëndetshme, morale dhe formuese, por përfitimet e tyre, kështu që japin ato gjëra që nxisin këshërin e njerëzve, sidomos të fëmijëve, dhe kështu që shikojmë që programet moraliste dhe formuese janë gjithnjë e më pak. Ndjekja e filmave serial ose me skena erotike ose skena të dhushme nxisin shpesh tek fëmijët në kohën e pubertetit, që ato nuk janë të formuar jo vetëm fizikisht, por mendërisht për dalluar të mirë nga keqja dhe për të kontrolluar anën e tyre emocionale, nxisin situata patologjike dhe perversione që në moshën fëminore. Mund të themi se nëpërmjet keqpërdorimit të televizorit
tek fëmijët. Jepet një pamje e gabuar mbi botën, jetën në cilën fëmija për shkak të mungesë informacionit dhe mendimit kritik që mund ketë, e pranon realitetin ashtu si paraqitet në televizor, por shpesher ky është një realitet I deformuar, nuk është një realitet ashtu si duhet jetë në të vërtet. Kështu që vlerat e rëndësishme të jetës, si që është familja, respekti ndaj prindeve, zhvillimi profesional, pengohen nga keq përdorimi I televizorit. Dhe fëmijëve ju krijohet një tjetër realitet, një tjetër mënyrë jetese, se si ata mund ta rregullojnë jetën e tyre, por e përsëris, kjo është jashtë realitetit. Gjithashtu fëmijët imitojnë ato çfarë shikojnë në televizor, sidomos aktet e dhunës, dhe kjo ju nxit atyre fantazinë në këto akte dhune ose si them agresiviteti dhe është shtuar tek fëmijët aktet e dhunës, të agresivitetit madje janë shtuar tek fëmijët dhe aktet e vetvrasjes duke parë këto skena në televizor ose duke parë këto filma me heroin fantastiko shkencor dhe ata provojnë të kryejnë jetën e tyre duke bërë akte vetvrasje pa dashur, pra duke bërë ekzibicione duke hedhur nga balkoni ose diçka tjetër. Pra, duke imituar heroin që ata shikojnë në televizor, shumë çështje historike, fetare, sociale, kulturore e tjera shfaqen të ndryshuara, të tjetërsuara dhe si pasojë fëmijët që nuk kanë njohuri sferike për problemet, pra nuk I shikojnë nga gjitha krahat, formojnë një përpagmi jo të drejtë. Qëllimi për përfitime të mëdha, propaganda e shumëllojshme dhe botëkuptimet parajgjykuese luajnë edhe ato rolin e tyre tek fëmijët. Vitet e fundit vjetre një performancë e ullit në shkollë, pra është ulur niveli arsimor. Dhe kjo ka ardhur edhe për shkak të keq përdorimit të televizorit, pra të qëndrimit në orë të gjata përpara televizorit dhe argjimit të kohës me televizor duke mos e argjuar të kohë, sidomos për studime që është shumë e nevojshme për moshën fëminore dhe për moshën e re. Ndjekja e programeve me orë të tëra, si shtash, harxhon kohën e studimit dhe nuk merr një informacion themelor mbi problemet jetësore. Por, kjo ndikon dhe në gjumin e fëmijëve. Pra, ku fëmijët janë të ngarkuar emocionalisht para televizorit, si shtash edhe në fillim kjo dimon ndikon edhe në sistemi nervor e mbi ngarkon atë, pa tjetër që këta fmi nuk bëjnë një gjumë të rahatshëm ose një gjumë të mjaftushëm, kështu që ata ndjen të lodhur në ditën e re dhe kështu nuk janë aktiv ose më them nuk janë produktiv në shkollë, pra për të mësuar atë çfarë ju duhet. Dhe kështu koha argjohet kohët dhe këta fmi mbeten të pa arsimuar, të pa kulturuar. Gjithashtu minimizohet dhe koha tyre e lirë për të marrë me aktivitete fizike ose kulturore dhe ata kanë një problem të madh psikologjik të formimit të tyre dhe janë zakonisht njerëz të mbyllur në vetvete, njerëz të izoluar nga shoqëria dhe kjo krijon probleme psikologjike. Shikoni çfarë thot një psikolog. Të ndjeni ke qardhe për fëmijë, thot, sepse e kalojnë moshën e fëmirisë duke parë televizor dhe duke luajtur lojra elektronike në kompjuter, në vend që të luajnë jashtë me shokët e tyre. Duhet dim se njeriu e krijon personalitetin në një marrëdhënie shoqërore. Pra, ai nga individ bëhet person kur ai është bashkë me shoqërinë. Por duke u robëruar përpara televizorit, ai mbetet një individ I ndar nga shoqëria nuk formohet si një qenie shoqërore dhe do ta ketë shumë të vështirë pastaj në jetën e tij kur të rritet dhe kur përballet me jetën që patjetër që duhet të kesh komunikim, duhet të kesh bashkëpunim me të tjerë që të mbijetosh. Televizori ka ndikuar shumë në rritjen e numrit të krimeve të kryera nga adoleshentët, sepse, si që thash, ata përpiqen të imitojnë ato që shikojnë. Dhe është një llogaritje se një fëmijë derisa mbaroi shkollën e mesme, ka parë në televizor, në internet, në lojrat elektronike ose kudo që ai shikon, rreth 60.000 vrasje. Pra, mendoni se si është bombarduar psiqika e këtij fëmije dhe këtij adoleshenti duke parë
ato vrasje. Dhe ça ndodh? Ato të tërheqin sepse janë filma me aksion, janë filma me një spektakël të që erisin atë dëshirën dhe këshërin. Por të gjitha këto që shikojnë, të gjitha këto mbeten në subkoshiencën e këtyre personave dhe ato ndikojnë pasaj në koshiencën tonë dhe bëhen pasaj nga informacione, bëhen dëshira nga dëshira, bëhen veprime. Pra, si shtash, po krijohet një brez I dhunshëm, thjesht duke parë këto skena të dhunshme në televizor dhe po ta shikojmë politet gjithnjë më tepër numri këtyre skenave edhe në filma, pra rradh shikojmë filmat të cilët janë kulturor, paqësor, në marrëdhënie normale njerëzore, po gjithmonë e më tepër janë filmat e aksionit, filmat e dhunës, filmat e vrasjes. Pra është rritur intensiteti agresiv I këtij brezi dhe po bëhemi dal nga dal një brez gjaksor. Televizori I shtyn të rinjtë drejt një jete të rrahshme, pa probleme, sepse u prezanton atyre nëpërmjet informacionit ose filmave një jetë imaginare që s'është realitet, veshjet, ku veshjet banesat, makinat, mobiljet luksoze, fitohen pa ndonjë punë të madhe, por thjesht janë produkt I fatit dhe si them një jete të lehtë. Prandaj krijohet ideja se këto mund fitohen lehtë dhe kështu fëmijët e rinj nuk kuptojnë që të arrish në të tilla gjëra duhet patjetër të lodhesh që kur je fëmijë, që kur je I ri, pra duhet të arsimohesh, duhet të kulturohesh, duhet të kesh informacion, duhet zësh pastaj një vend të mirë pune, të krijosh të ardhurat që ti përfitosh këto. Kështu që televizori krijon një ide tjetër që gjërat merren shumë lehtë dhe kur ata dalin në jetë, atëherë zgënjehen dhe dëshirojnë pastaj ato që shikojnë ti ken, por ti marrin në mënyrë tjetër, pra jo në mënyrë të ndeshme, por në mënyrë të pandeshme, duke abuzuar me marrëdhënie sociale, por dhe me ligjin dhe kështu jeta e tyre bëhet pasaj shumë e vështirë dhe penalizohet. Televizori pezullon zhvillim psikologjik dhe social të fëmijës dhe fëmija nuk I plotëson të gjitha ato kërkesa që ai ka, thjesht duke parë televizor. Fëmija ka nevojë të bëhet I pavarur, por televizori e ngurtëson, e mban të lidhur mbas informacionit që jep televizori dhe jo mbas asaj që ka nevojë fëmija. Dhe duhet dimë se fëmija duhet të zbulojë në marrëdhënie shoqërore dobësitë e tij, por edhe të gjitha aftësitë e tij. Dhe kur ai I zbulon këto dobësi dhe aftësi, atëherë ai merr një prioritet në jetën e vet, pra merr një drejtim në jetën e vet. Por televizori nuk ta lejon këtë. Pra duke mos të bërë njëri social, njerëzit nuk dinë se çfarë aftësish kanë dhe çfarë prioritetesh kanë në jetën e tyre, pra nuk dinë se çfarë të rrugë të ndjekin në jetën e tyre. Dhe ka një mbetën në një ullë kryq. Dhe ka nevoja të fëmijës që nuk mund të shërbej as televizori, as të interneti, as lojrat elektronike. Përkundrazi, këto rrisin, siç e thash, vartësinë, kultivojnë pasivitetin, kultivojnë aktivitetit me ka negativ në jetën familjare dhe si pasojë në atë shoqërore. Nuk turbullon vetëm dallimi mes të vërtetës dhe gënjeshës, por cënon dhe ndjeshmërin ndaj fakteve reale dhe nuk janë në gjendje pra të reagojnë mirë ndaj realitetit njerëzor. Pra, me pak fjalë, dalin jashtë realitetit. Duke shtypur butonin e telekomandës, stopojnë procesin që transformon fëmijët dhe në një pjekuri. Dhe do të mendosh se ka shumë fëmijë që përpara televizorit rrinë gjatë javës 40 ose 60 orë. Mendoni çfarë bombardimi ka ky fëmijë. Prandaj është një problem serioz dhe ne duhet të dimë si ta përballojmë. Televizori bën fëmijët më të lëvizshëm dhe njëkohësisht më pasiv. Bombardimi I vazhdueshëm me imazhe, me tinguj, me skena që ndodhin në sekonda, kërkojnë një përqendrim të madh dhe ky përqendrim I madh e lodh sistemin nervor dhe e bën superaktiv fëmijën. Por në të kundërtën, duke qenë se fëmia nuk lodhet për të krijuar mendim dhe fantazi dhe për të realizuar ato që ai mendon dhe dëshiron sepse I shfaqen të gatshme nëpërmjet televizorit, kjo pasaj krijon dhe
pasivitet. Pra, e qon fëmijën drejt ekstremeve, drejt një superaktivi dhe drejt një pasivi. Dhe linë pyetja cila është gjendja e ndërgjegjes së fëmijës ku shikon televizor ose qëndron para ekranit, kompjuterit, tabletit ose telefonit. Sigurisht që thash nuk është një gjendje reale dhe normale. Ose ai është superaktiv ose ai është pasiv. Dhe nuk duhet tepruar kur themi që për një ndërgjegje si ajo që krijohet ndër personat që komunikojnë dhe ndajnë lëndët narkotike, po ashtu është edhe televizori, është një lëndë narkotike për për anën psikologjike. Prandaj edhe njerëzit të cilët janë të varur nga televizori e kanë të vështirë të dalin prej tij. Dhe mendoni që kur kjo fillon që në moshën fëminore. Është vërtetuar se edhe programet më të mira pedagogjike nuk afrojnë përvojën e mjaftueshme verbale për fëmijët, në asnjë mënyrë nuk mund të zëvendësojnë ato prindin ose mësuesin ose për të lexuar një histori ose të si them të lexuarit një libër ose disa shkencore ose një informacion e cila nuk na vjen nëpërmjet televizorit. Përkundazi, kemi një prapambetje në pasurimin e fjalorit, në zhvillimin e të folurit, të të shprehurit, kur fëmia për orë të tëra thith fjalë dhe imazhe, pa bërë ndonjë përpjekje kognitive për të krijuar mendimet e tij dhe për të shprehur ndjenjat e tij personale dhe truri, siç e thash, vjet në gjumë dhe të folurit dhe shkaktuarit e tij nuk funksionojnë ashtu siç duhet. Gjatë televizionit ose pamjes në orë të tëra në televizor robërohet imagjinata dhe nuk lihet e lirë. Ndryshe është kur lexojmë një libër. Libri është shumë i nevojshëm për të formuar imagjinatën. Pra, atë që e lexon ti kërkon dhe ta imagjinosh. Kjo e ndihmon trurin, e vë trurin ton në punë, në lëvizje. Kurse televizori e vën në gjumë, e bën pasiv trurin ton, e bën dembel trurin ton. Prandaj, siç e thash dhe përsëris, shikojmë një brez i cili nuk është komunikues, pa ka probleme të mëdha me komunikimin. Prandaj, një profesor i pedagogjisë thot, televizori realisht vjedh mundësinë e ndryshme të fëmijës për të folur, luajtur dhe vepruar. Fëmijët nën 5 vjeç nuk duhet shikojnë kur televizor, thot ai. Në përgjithësi televizori dhe pajisjet e tjera elektronike si ai kanë vështirësuar shumë edukimin e fëmijëve. Pra, të dashur më Krishtin, prekëm disa pika se si ndikon televizori negativisht në formimin psikologjik dhe social të fëmijëve tanë. Por, le të shikojmë se televizori si ndikon negativisht edhe tek të rriturit, sepse edhe të rriturit, pavarësisht se janë më të aftë se fëmijët, adoleshentët dhe të rritë për dalluar të mirën dhe të keqen dhe atë çfarë ata marrin e përzgjedhin, prapë televizori ndikon, madje ndikon shumë edhe tek të rriturit. Televizori tek të rriturit përthit në mënyrë të përsosur vëmendjen e tyre. Disa për tyre ndjekin me një përqendrim të përsosur, me një përkushtim gati fetar emisione televizive. Dhe këtu e kam fjalën për shkakun për telenovelat, të cilat janë bërë sot, janë bërë pjesë e jetës e shumë familje. Dhe aq më tepër kur flasim edhe për të tjera informacione që marrim televizor, pra kur flasim për aktet e dhunshme ose aktet imorale, të cilat ndikojnë direkt dhe në marrëdhënie sociale të rriturve, të një çifti dhe të një familje. Nga dhënat shkencore dhe statistikat dhe nga vështrimet personale, është vënë se është një televizor është një objekt që ngadalson funksionimin e trurit, pra si të fëmijët dhe të rriturit. Nuk promovon jetën shpirtërore, e stopon atë dhe e vështirëson atë, përveç në disa rasteve ku na jepet disa informacione pozitive, por si që thash dhe përsëris në televizor gjithnjë më pak na jepen këto informacione, ashtu si që pojapin dhe në vetë tani një informacion të tjilë. Ndikimi kryesor i televizorit dhe ata që e përdorin televizorin është mpirja e teleshikuzve. Populli i thjesht e ka quajtur televizorin dhe kutia idiote. Pra, ku një njeri është i sklavëruar nga televizori, dal nga dal ai do ndryshoj edhe mënyrën e të menduarit dhe do budallepset.
sepse ai do dali jashtë realitetit, do mbushet me gënjeshtra me një informacion që shpesher nuk është I sakt, por është impunuar si pas atyre të cilët I regulojnë të gjitha emisionet televizive. Fuqia e televizorit gjendet pikërisht në këtë pik, do me thënë se është gati e pamundur të kuptoj ose dyshoj dikush në lidhje me ndikimin që shkakton në subkonsciencën e njerëzve televizori. Në subkonsciencë informacioni ngjitet pasaj në konsciencë dhe personi mendon se është mendimi I tij, ideja e tij, por nuk është gjë tjetër, është vetëm ajo që I ka prezantuar televizori. Pra, njerëzit nuk mendojnë më ashtu siç duhet, por mendojnë siç shikojnë në televizor. Sepse do dini se nga syri merret 80% e informacionit dhe kjo ka një ndikim shumë të madh në psikologjinë tonë. Prandaj dhe televizori e përdor këtë pamjen për të na dhënë një opinion dhe një mendim si çdo televizori, por jo televizori thjesht I mjet, por ata që e përdorin televizorin për të komunikuar me ne dhe për dhënë ata informacionet dhe programet që duan ata. Mendohet se informohet, argëtohet, edukohet dhe ngre pyetje në mënyrë të sakt, por shumë pak për tyre janë të sakta. Zakonisht është një rrjet me programe të shumë llojshme, me reklama vezulluese, që vështirë se mund dallosh gënjeshtrën nga mashtrimi. Është një situatë që dal nga dal pa u vëret së non mendimin objektiv dhe të pavarur të teleshikusit. Televizori më shumë se çdo mjet tjetër kultivon pasivitetin edhe tek të rriturit. Nëse në internet ose në rrjetet sociale ti mund ta përzgjedhësh informacionin që merr, televizori ty ta jep si çdo ai, pra të krijon pasivitet. Fanatizmi me cilin disa për shembull, përsëri e thash dhe përsëris, ndjekin programe televizive ose si janë dhe këto telenovelat, është shpeshherë qesharak. Ata janë të mbërthyer, janë të kapur, janë të kontrolluar thjesht nga këto seriale dhe e kanë kaq të vështirë për dalë sa janë gati të prishin çdo gjë vetëm thjesht të ndjekin këto seriale televizive. Teleshikuesi nëpërmjet këtyre emisioneve televizive largohet nga shkëmbimi dhe mendimi me të tjerët. Pra, nuk është komunikues në shtëpi dhe kjo krijon vështirësi në marrëdhëniet shoqërore brenda familjes. Mund themi se njerëzit në familje janë bërë si ishuj, sepse secili ndjek programin e vet, tashi secili mund të ketë televizorin e vet dhe njerëzit nuk komunikojnë me njëri tjetrin. Dhe kështu që televizori I ka izoluar njerëzit edhe brenda banesave të tyre. Dhe kjo patjetër që ka krijuar dhe probleme të mëdha sepse ka ndikuar edhe në divorcet në çift. Ashtu si shikojmë që një çift që rri dhe bashk, por kur I bashk ai merr tabletin e vet ose merr telefonin e vet dhe janë thjesht fizikisht, por shpirtërisht, emocionalisht, nuk komunikojnë me njëri tjetrin, po ashtu ndodh edhe ku janë edhe përpara televizorit. Pra, televizori dhe këto mjete komunikimi, kur keq përdoren, po na krijojnë një izolim edhe kur jemi shumë afër fizikisht me njëri tjetrin. Prandaj duhet të kemi kujdes se si ti përdorim ato. Dhe përsëri e them, ashtu si tek fëmijët dhe tek adoleshentët, informacioni ndikon në psikologjinë e tyre, në jetën e tyre shoqërore, kjo ndikon edhe tek të rriturit. Pavarësisht se të rriturit mendojnë se ata janë më të aftë të përzgjedhin, ndikon sepse bombardohet subkonsciencia jonë me këto informacione që grumbullohen dhe siç e tham dhe përsëritim, kthehen në konsciencë dhe kthehen në mendim sikur janë tona dhe në veprime sikur janë tona. Dhe njerëzit po e bën jetën thjesht si pas asaj që shikojnë në televizor. Pra ndajnë, bashkojnë, qeshin, qajnë, thjesht duke parë atë që duke parë në televizor dhe duke bërë atë që shikojnë në televizor. Dhe ndjenjat, si të themë, manipulohen. Për shembull, ti je në një gjendje të mirë, ulesh televizor, shikon një film ose shikon diçka që është melankolik ose është me probleme sociale dhe ti ndryshon emocioni. Pra, ti futesh brenda asaj që shikon, asaj që aktrohet dhe ti e ndryshon gjendjen emocionale. Nga I gëzuar bësh I trishtuar ose bësh euforik ose bësh agresiv ose bësh I pakontrolluar nga ana seksuale, se thjesht duke parë televizorin. Dhe kjo ka krijuar probleme shumë të mëdha
sociale, sidomos mos kontrolli I pamjeve erotike ka sjell që dhe brenda familjes të kemi një degenerim dhe inceste brenda familjes thjesht nga televizori. Dikush thoshte për jetën e vet që unë u bëra një prostitut thjesht duke parë në televizor. Pra duke parë në televizor filma immoral, unë dëshiroja që ti krye ato dhe pastaj u lidha me njerëz të cilët më ndihmuan dhe bashkëpunuan me mua për të kryer ato dhe pastaj unë gjeta veten në rrugë si një prostitut. Të dashur më Krishtin, bëni kujdes, sepse televizori thotë shumë pajis agjoriti të ndonë edhe një shenjtor. Dhe ai na tregon edhe një histori nga jeta e vet se si një miku I tij në moshën të madhe, gati 70-80 vjet ishte I kishe mbeti I ve, pra I vdiq gruaja, edhe ai duke qenë I vetmuar atëre filloi të hapte televizorin dhe të shikonte dhe programe dhe filma të cilët në ishin të pamoralshëm. Te ky, pavarësisht moshës madhe, atrofizimi të trupit tij u ngritën ndjenjat seksuale, pra dëshira për të pasur grua dhe ai shkoi tek shëmpajisi dhe I kërkoi uradhën që të martoi. Shëmpajisi thot u lodha me atë për gati 2 orë duke thënë, po ti tani jemi një këmbë në varr, ti duhet mendosh për të ikur nga kjo jetë. Si kërkon të krijosh një familje tjetër me grua tjetër e të bashkëtosh me atë? Jo, thoshte un jam I aft për të krijuar një familje për të pasur një bashkëtesë. 2 orë u lodha thash dhe nuk e binda dhe ai përfundon kështu shëmpajisi. Televizori të ndonë edhe një shenjtor. Pra, të dashur më Krishtin, mos të boni të shkujdesur, po kini kujdes nga ajo që shikoni dhe mënyra se si e përdorni televizorin. Për veten tuaj, por sidomos për fëmijët dhe për të rinjtë, sepse jemi ne përgjegjës si prindër, që kemi futur këtë kuti në shtëpi, por nuk dim ta menaxhojmë. Patjetër televizori, siç e thash, dhe ne nuk jemi kundër këtij si mjet, është një mjet I mirë informacioni dhe komunikimi, por kur ai mirë përdoret, pra duhet të dim çfarë programe të shikojmë, duhet të redoktohet dhe ora e televizorit, pra ai nuk duhet kontrolloj gjithë hapsirën e kohës tonë dhe televizori ka një pult që do të thotë ti do të hapësh dhe do ta mbyllësh atëherë kur do ti dhe jo kur do ai. Prandaj ka shumë zgjidhje për të shiruar nga problemet e televizorit. Disa kanë dhe zgjidhje ekstreme, e kanë hequr dhe televizorin nga shtëpia e tyre, por më e mira është që neve të dim si ta menaxhojmë këtë, pra ta përdorim për mirë. Shën Kozmaj Jetolis thoshte që në shekullin e 18 që do vi koha, thot, që në shtëpitë tuaja do djalë do flasin nga I kuti dhe brirë do e ketë në çati. Kur e dëgjuan për herë të parë krishterët thon çfarë po thot, si mund ty djalë në kuti në shtëpitë tona dhe brirë në çati. E u kaluan shekuj, erdhëm në shekullin e 20, tani jemi në shekullin 21, që kjo profeci e Shën Kozmajt u realizua, sepse kjo kuti ka ardhur, dhe nga kjo kuti shpesher flet djalli, dhe brirët kjo kuti ka në çati pra është antena. Që do të thotë në qovë se nuk e përdor mirë televizorin, ajo kthehet në një kuti ku djalli të flet e të kontrollon jetën tënde dhe të fëmijëve tu. Prandaj, të dashur më Krishtin, ta mirë përdorim të mirë teknologjie dhe mos ta lëmë në dorën e djallit që të na flasi dhe brenda shtëpive tona dhe të na shkatroj jetën tona, psikologjinë tonë dhe marrëdhënien tonë me Zotin dhe me njëri tjetrin. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.